بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على خير خلق الله الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندريمة دتكون الله جل جلاله كريوس جسيس صلوات تشوشين بي بروفيت محمد فاميليا شوكت تي دي تجيطة تاتشي باسوين ممرسي أذنتي ديرن ديتن جوكيمت. Me të vërtet, profeti Muhammed a.s. në ustimin e ti nga Mekka në Medine, ustimi cili lambresa, por ngjarje dhe ndodhi të rëndësishme të cilat shquhen dhe karakterizohen si mrekulli profetike. Ne treguam për tregimin e Suraka ibn Malik, treguam për ngjarjet që ndodhen në shpellën e Thorit, e treguam ngjarje të rëndësishme, por akoma gjithashtu kemi për treguar ngjarje të tjera të cilat quhen mrekulli për profetin Muhammed alayhi salatu wasalam. Gjatë usimit të tij për Medinë, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam së bashku me Ebubekrin dhe shoqërusin e tyre kaluan pranë çadrës ku jetonte Ma'bed al-Khuzaiye, një prej grave të fisit Khuzaa, e cila jetonte në shkretir dhe jetonte në një çadër. Ebubekri së bashku me profetin Muhammed alayhi salatu wasalam i kërkuan ushqim dhe ujë. Por ajo tha nuk kam asgjë që t'i jap juve. Nuk kishte në realitet asgjë në shtëpinë e saj. Shtëpia e saj, si shtëpi e një njeriu që jetonte në shkretir, e varfër dhe që nuk posedonte asgjë për t'u shërbyer udhëtarve dhe mysafirëve që kishin kaluar pranë shtëpisë së saj, pranë çadrës së saj. Atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pa një dhi e cila ishte shterp që qëndronte në cepin e qadrës. Atëherë profeti Muhammed alayhi salatu wasalam i drejtohet duke i thënë: "A mundem që ta provojun nëse ajo do t'jap qumësht? Nëse kjo dhi do t'jap qumësht?" E me të vërtet, ai e mori dhin dhe filloi që ta prekte në gjitë e saj dhe ta mjelte duke i kënduar dhe recituar versete prej Kuranit. E në ato momente, ai kur po i lexonte dhe i këndonte Kur'an, ajo filloi që të lëshonte pikat e qumshtit. E filloi që të vi qumshti, saqë ai e mbushi enën. Ja ofroi Ebu Bekrit. Piu Ebu Bekri. Më pas e mbushi përsëri enën dhe ja ofroi atë shoqëruesit që ishte me ta. Dhe më pas ja ofroi dhe Ma'bedit. Piu dhe ajo. E së fundi piu vet profeti Muhammed alayhi salatu wasalam. Pasi piu vet profeti Muhammed alayhi salatu wasalam e mbushi përsëri enën dhe ja la plot Ma'bedit. Atëherë Ma'bedi e habitur nga kjo sjellje dhe ky veprim i profetit Muhammed alayhi salatu wasalam i tha: "A mos je ti ai për cilin kanë folur Qureshët? Ai i cili ka ndryshuar fenë e Qureshëve?" Ai u përgjigj: "Po, un jam." Tha Pasha Allahun: "Un dëshmoj se ti ke ardhur me të vërtetën. Un dua që të ndjek ty." Ai thot: "Prit. Prit derisa të të vijë momenti kur lajmi do të hapet dhe feja do të përhapet, e atëherë ti do të vish që të më ndjekësh dhe të më pasosh udhën time." Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam bashkë me shokët e tij largohet. Por kur largohet, vjen më pas Ebu Ma'bedi, bashkëshorti i Ma'bedit, e shikon qumshtin, i thot: "A e dinte se në shtëpinë e ti nuk kishte bakti që të kishin qumësht?" E i drejtohet bashkëshortes ti: "Nga erdhi ki qumësht? Kush e solli?" Ajo i thot: "Kaloi pranë shtëpisë son, pranë çadrës son, kaloi ai i cili ka ardhur me revelatën hynore, ai i cili kurëshët kanë folur për të dhe kundra ti. Prandaj, ne sot e kishim atë mysafir në shtëpin ton. Dhe ja, rezultati është sepse ai arriti që të mjelte dhin e cila ishte shterp dhe prej saj ka marrë qumësht. E nuk është kjo veç se një mrekulli prej Zotit," i thot. Atëherë Ebu Ma'bedi dëshmon shahadetin dhe se do ta ndjek Islamin dhe me të vërtetë e pranoi Islamin dhe shumë vite më pas ai do të ishte pranë profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili llogaritet prej besimtarve që e pranoi Islamin në ditën e Hijretit. Gjatë usimit ti profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, usimi i cili ishte i vështirë dhe i lodhshëm për të dhe për shokët e tij, për Ebubekrin dhe shoqërusin e tyre.
ustimi lodhshëm, i cili ishte i vështirë, nga që shumë njerëz kërkonin që ta vrisnin profetin Muhammed alayhi salatu wasalam dhe që të merrnin shpërblimin e madh që ishte përgatitur prej kurejshëve. Prej njerëzve që kishin dalë në prit të profetit Muhammed alayhi salatu wasalam ishte Ebu Burejde, i cili ishte kryetari i fisit të tij. Ai kishte dalë bashkë me 70 burra të fisit të tij për ta kapur profetin Muhammed alayhi salatu wasalam. E kur u takuan me të, Ebu Burejde i kërkon duke i folur ashpër për profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, por ky i fundit, duke i folur me butësi dhe me urtësi, duke i folur me diturinë hynore, arriti që t'ia mbush mendjen dhe t'ia zbuz zemrën Ebu Burejdes, sa që arriti në momentin që Ebu Burejde të dëshmonte fenë e Allahut, e të dëshmonte se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhammedi është i dërguar i tij. Kjo e gëzoi profetin Muhammed alayhi salatu wasalam. E gëzoi sepse nga armiq të profetit Muhammed sallallahu alayhi wasalam u kthye në shoqërues, u kthye në mbrojtës dhe në përkrahës të profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Ndërkohë që lajmi për ardhjen e profetit Muhammed sallallahu alayhi wasalam kishte arritur në Medinë, banorët e Medinës kishin dalur, tashmë duke e pritur dhe çdo ditë dilnin pas faljes së mëngjesit, pas faljes së sabahut, dilnin për ta pritur profetin Muhammed alayhi salatu wasalam. Ata e prisnin atë, duke e pritur, duke duruar vapën, derisa ajo ta arrinte në kulmin e saj. E kur vapa shtrëngohej, në momentin e drekës, ato futeshin në shtëpitë e tyre, duke e pritur përsëri ardhjen e të dërguarit të Allahut pas se të kalon të vapa. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, kur arriti në Medinë, në momentin që arriti, së pari arriti në vendin që quhet sot Lagja e Kubas, ku sot gjendet edhe Xhamia Kuba, Xhamia me cilën u themelua e para xhami që u themelua në Islam, është Xhamia Kuba me cilën Allahu azza wa jalla ka përmendur në Kur'an. Ajo xhami e cila është ndërtuar mbi bazat e devotshmërisë. Ajo xhami e cila është ndërtuar mbi bazat e sinqeritetit, ajo është më e mirë për ju, e Xhamia Kuba. Kjo është xhamia me cilën kur zbriti pejgamberi Muhammed alayhi salatu wasalam tek fisi Beni Auf, qëndroi tek ta 4 ditë. E atëherë njerëzit u grumbulluan rreth profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Shumë prej njerëzve nuk e njihenin profetin. E ata kujtonin si ishte Ebu Bekri, nga që ai ishte me thinja në kokë, e profeti nuk kishte thinja në kokën e tij. Kujtonin se Ebu Bekri ishte. Ato arritën ta dallonin më pas kur Ebu Bekri filloi që t'i bënte hije profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. E ata filluan që ta thirrnin duke qenë të gëzueshëm, siç transmetohet se nuk kena parë ditë më të mirë në Medinë se sa ditën kur erdhi profeti Muhammed alayhi salatu wasalam në Kuba. Ditën që erdhi Muhammedi sallallahu alayhi wasalam, atë ditë kur banorët e Medinës thirrnin Ja e nëbi Allah, erdi i dërguari Allahut, erdi profeti Muhammed alayhi salatu wassalam.